Në 7 pa 1 minutë nga e hëna në të premte, Aldo Morning Show ju fton të zgjoheni me një adrenalinë të paparë për ta nisur mbarë ditën. Vetëm unë çfarë s'kuptoj pse s'e nxjerr një suratin ti, nuk të shoh dot. Të nxjerr suratin? Po gjëmos stresi kështu? Jo, Noizi. Oh. Unë nuk kënaqem me këto këngë çdo mëngjes na të çmendur. Pa ç'punë kemi ne. Po shumë mirë, se dhe ne këtë punë kemi të dëgjojmë juve. Për ditët që jam pushim, unë kënaqem 3 orë këtu me ty. O, o Sali, sa, sa ditë pushim ke në javë? Dy ditë kam unë, shtunë diel. Ah, më në fund njoftëm një Sali që ka pushim shtunë diel, se ky Joni s'ka fare. E di ku kam lindur? 100 metra lart nga Kali Skënderbeut. Shumë mirë e ke bërë që e ke. Më vjen mirë zemra ime që prindët e tu rrin poshtë kuajve. Tani rri urt. E po tani romantik tjerët, jo sa ka. Po poshtë kalit nuk e di çka ka parë nga lart ajo po. Tema interesante, biseda nga më të ndryshmet. O Michael Bublé, o ma hoqe trunin fare. Do më flokët i ka format gërdeci, shife çik. Prandaj po po. Prandaj po them. Ky është, Po. ky është, ky është ushtrimi i preferuar i çunave. Po pra, Jepi. atë po bëjmë, hajde. Aldo Morning Show dhe dielli lind ndryshe në Klan. Aldo Morning Show mundësohet nga Eagle Mobile, Sigal, B52, Eurolingua, Rofix, Shkolla Wilson.